Kur të hinë musliman të në gjenet, ama kur në gjenet, ma sa lodhjeve, sa brengave, sa mundimeve, persekutimeve, sa sabër kanë ba. Pra krejt ato vujtja, ato persekutime, ato lodhe, ato sprova i keme njerëz, dhe qka të thuhet ty? Sabër. Se cilët pinesh? Thuhet sabër për. Sabër për. Se e ki gjenit. O, Zotia. Sabër si ke gjenit kur? Hej, fryti larg. Rezultati larg. Duket larg. Psikologjia jote ta qët larg. Tjetërit, ja qëtë nga caj aty për aty për i shfrytëzën frytet e kufrit, shirkut, të mkateve, të cilat për i ban. Ai nuk lodhet me duru babën e nanën 3 herëve. Ai s'ti për kakon e gjallë këshyre është vetën e vetë. Pas lodhet e zë me ngu burreve bla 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 ka shordhan aty, në atë ditë të të baju o rri vetën e pa ty hiq. Të si musliman dhe si muslimanës po mundesh. Sabër. Për ata Allahu po thot kur të hynë në gjenet musliman, kjo inni gjezejtuhumul jom, për drejtojt Allah gjehnem live atje. E saj për këtë këtyne në gjenet live, unë sët ish përbleva ata, bima sabëru si rezultat të sabrët të tyre. Njerëz dale. O Zoti jam. 70 vjet, ma pak e ma shumë, sabër. Ama qa ku po vjet dita tash? Bima sabëru ennehum humul faizun, e ata më të vërtet dhe pas një dyshim kanë fitu shumë. Qysh kanë fitu që në hinë gjenet? La ilaha illallah, ta shëna hinë gjenet. Ama vetë në neve sa jemi lojnë këtë dynja. Sa shumë është dasht me duru e me bë sabër këtë dynja. Për ata sabri gjysme dinit nuk bëhet të dashurit e mi. Nuk ka mundësi me i përbalue të lashet e dynjas. Nuk ka mundësi me dal faqe barë prej dynjas pa u pajisur me sabër. S'ka mundësi. E të sbirun, apo bëni sabër, as për bëni. Për ata i madhi Allah për vlerën e sabërit, sa në fletën Koran. Wal asri innal insana lafi khusr. Pasha kohën, nuk ka as një dyshim se njeriu, krejt njerëzit, pa preashtim, janë në humbje nëse nuk janë të pajisur me virtytet në vijim. Illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Përpos atyne që janë të pajisur me iman dhe amelet mira dhe përhapin vlera tek njerëzit, urdhërojnë për të mirë, ndalojnë nga keqja, e këshillojnë njani tjetërin punë të hajrit dhe në fund bojnë sabër. Për ndryshe e pat punë e tina, i mirë është a i njeri. Dhe ka thonë Allahu te bareke wa ta'ala, wasta'inu bis sabri was salah. Ja ehelledhina amenu sta'inu bis sabri was salah. O, ju musliman, në vështërsit dhe problemet që balafaqohën ju me tonë dynjat, kërkoni ndihme me namaz dhe me sabër. Namazi të ndalë prej punëve të këqija. Sabri të bën të fort, stoik, të palukon shumë, le të frynë që farë do, stohish, të rrojt i ki thellë, dekt i ki në qilë, zemrën e këtë gjamë,
sepse je I lidhun të I madhe Zot. Dhe bën sabër. Sabër. Për ata alayhi salatu wassalam edhe në hadithe shumë të ka fola I bekuar për sabrin. Ndërto ka thonë alayhi salatu wassalam, wa sabru dhiya, was-salatu nur, was-sadaqatu burhan, was-sabru dhiya. Namazi është nuri, batari, lamp. Kur jenë tërë, dëvyn një lamp. Sa dhe vogël me kanë, prap se prap të një mën më orientu, e që I bie mës me ranë pruen thejë randjallët, e asë majtë, por me shkull dhe të rrugës. E që kanë komentu ulemaja, namazi إن صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Namazin nuk t'len me ra anash në harame, pislëqe, senet në dyta, nuk t'len namazin. O sadaqatu burhan, sadaqaja është argument për imanin e tina në Allah në mëdhëruar. Për ata kanë thënë ulemaja, në ditën e kiametit I thuhet robit, ama argumentin që je musliman. I del sadakaja thot, on argumentej për ta që je musliman. On argumentej për ta që je musliman, sepse ka dhanë që ka besu Allahu lartë. O sadakatu burhan, o sabru dhia, sabri është dhia është dritë madhe. është me madhe se namazi. Sabri më I madh se namazi. Namazi mrena sabrit. Sabri është mbi namaz. Namaz është pjesë e sabrit. A ne pse neve na duket namazi shumë I madh? Megjithatë është mrena në sabër. Sabri më I madh se sa namazi. Sepse sabri pa sabër të s'e fal namazin. Sigur se pa sabër s'mundesh me agjëru në muajin e Ramazan. Harro. Pa sabër të smrëtëron babën e nanën, e gruan e burrin, e këqin e ata ty bën më ndër pa sabër. Edhe tjerë. Sabri gjatan jetës deri në agoninë e vdekjes. Për ata ka thënë I bekuar alayhi salatu wassalam, ma u'tiya ahadun 'ata'an khayr wa awsa min as-sabr. Nuk ka njeri që I është dhënë për Zotit, ndonjë cilësi, ndonjë vërtet më të mirë dhe më të gjanë, më të hajrit sa sabri. Lume që ka sabër. Ati që ka dhënë Allah sabër, I ka dhënë hajr të madh. Andaj do kja pas lakmin.